Ndonëse e ka nisur të shpërndahen prej 10 janarit, qytetarët e Elbasanit nuk kanë informacion për kartat e shëndetit. Madje disa ndonëse të moshuar janë sërollatur me ditë të tëra deri në bërjen e dokumentacionit. Duke qenë se procesi është në fillimet e tij, drejtoria rajonale e sigurimit të kujdesit shëndetësor nuk ka ende shifra se sa janë shpërndarë në total, ndërsa konfirmohen edhe problemet e ndeshura në regjistrin elektronik, që është dhe baza për prodhimin e kartave të shëndetit. Rallë janë krijuar sepse të gjithë njerëzit, pacientët e kanë me rak, do më thënë që të pajisen me kartat e shëndetit, po nga ana jonë ka pas personel ndihmës. Karta e shëndetit zëvendëson librezën e zakonshme të shëndetit dhe ka të dhëna elektronike, që çdo mjek i familjes ka hedhur për qytetarin në kartelën e tij mjekësore.